Ja jam mori aki. Eshtë të brenda ajo, nuk u ka gjerë. Po mos më rande pa gjerë. Po nuk të me rande për le të marë. Po mos ki me rande për gjerë. Blere për është brenda jo të që Blere mos e trazo, Blere për është do t'digjesh, po x e do t'digjesh.